Po flas si emra. Dy emra të mëdhenj, absolutisht, dy nga emrat më të mëdhenj të futbollit shqiptar, edhe pse duhet të thënë që për jetë vitetës flamurtari këto vitet e fundit, ashtu si dhe disa skuadrat tjera, Dinamo apo ndonjë tjetër, dhe nuk po japin kontributin e vet aty ku duhet, por që si emra, si histori, padyshim dy emra me shumë histori. Sot është dita e gabuar flamurtarit, edhe raport me Dinamon, po pastaj do flasim. Kjo tani është goce e Vllaznis, tifozë që mendrojë Vllaznis, historikun e Vllaznis, ajo nuk e di sa ne. Por, të bëjmë një pyetje në stilin tënd. Po të ishte ky çuni në përputhen, të ti ekspertë. Domethënë, si do ishte situatë dejti me ty? Hajde bëjmë kështu. Domethënë, çfarë do restoranti do zgjidhë? Shiko, unë joti. Flasi goce, ti fole për vëllezërin tonë. Ky do flasë gjithë ditën. Edhe pastaj do të shpëlim anushin flas. Ore ti, u ka pa apo ky çuni këtë territori tjetër? Atëherë. Po një gjatë që kam kërku edhe në përputhen, është me bani një ditë në stadium, se unë marrë të futbol. Dejtë në stadium, tullet bëllë, ratoni. U një se erdhe. Por, s'kam arruar me kajqë, qa surprize këtë jetër? Janë dy personaje, pa lidhje absolutisht me njëri tjetërin, po vim bashkë, Arba Kalli, Olimpia Smajla. Ato lo palomo, dhe ishe këtin e migjëm. Pero no tiene nada. Tengo Gucci, Prada, Balenciaga, todo lo que tú quieras ver. Palomo, alerta. Porque... Pse jeni pa lidhje, ju? Jo, në fakt e kemi lidhje se zbulum që jemi të dy me Interin. Go Inter! Paru komplet. Raton! Egora! Olimpia, si po ecën? Mirë, kush? Kush po ecën? E dini që e do nisim sot? Me kontaren që ti ke shumë qef. Sot një avë luajmë në Poloni. Okej. Dhe, keni parashikim të bërë se ti ke atë parashikimin në njëri të pafajsh?